Kryeministri Edi Rama ndodhet në Francë me ftesë të presidentit Emmanuel Macron. Kreu i qeverisë do të pritet gjatë mesditës së sotme në një ceremoni zyrtare në orën 13 nga presidenti francez. Kjo është vizita e parë një kryeministri shqiptar në këtë lloj niveli në historinë e marrëdhënieve diplomatike mes dy vendeve. Pas pritjes Rama dhe Macron pritet të mbajnë një konferencë për shtyp dhe do të nënshkruajnë disa marrëveshje ndërqeveritare dhe memorandum me mirëkuptimi mes dy vendeve. Në orën 14:45, kryeministri Edi Rama dhe presidenti Macron do të zhvillojnë një takim kokë më kokë. Gjatë vizitës në Paris, kreu i qeverisë do të zhvillojë një sër takimesh të përqendruara kryesisht në promovimin e potencialeve dhe klimës që Shqipëria ofron për zhvillimin e investimeve të huaja dhe perspektivën e bashkëpunimit mes dy vendeve në fushën e teknologjisë dhe inovacionit. Pas takimeve, agenda vijon në orën 16:00 me vizitën e inkubatorin më të madh në botë i startupeve dhe inovacionit, si dhe me mbledhjen inauguruese të Këshillit të Inovacionit Francë-Shqipëri CIFA, ku do të marrë pjesë edhe sekretaria franceze e shtetit për industrinë numerike, përfaqësues të ministrive franceze të jashtme dhe të ekonomisë, si dhe operator të ndryshëm franceze shqiptar në fushën e inovacionit. Së bashku me kryeministrin Rama, pjesë e delegacionit qeveritar do të jenë ministri i arsimit dhe sportit Ogerta Manastirliu, ministri i turizmit dhe mjedisit Mirela Kumbaro, ministri i ekonomisë, kulturës dhe inovacionit Blendi Gonxhe, ministri i shtetit për pushtetin vendor Arbian Mazniku dhe ministrja e shtetit për administratën publike dhe antikorrupsionin Adea Pirdeni.